Mireliosa do të debutojë në storin e Laçit kundër Skënderbeut, një prej skuadrave që ai arriti kulmin si trajner, por kjo i përket së shkuarës. Tekniku kryeqytetas kërkon fitoren që në ndeshjen e parë me ekipin Kurbinas në mënyrë që ta ngjistë në tabelën e klasifikimit. Pas Dinamo Kuksi, sfida e dytë e javës së 7 është ajo mes Laçit dhe Skënderbeut, që luhet të shtunën në orën 13:45. Dy ekipe që kanë surprizuar jo pak herë në fushat e njëri tjetrit. Kurbinasi lan pas krizën e rezultateve në javën e fundit, duke mundur Kastrioti në Kamës dhe vinë në këtë takim jo vetëm të karikuar, por edhe me trajnje të ri. I mirënjohuri Mireliosa ka marrë frenat e Laçit që nga dita e hënë dhe ka përgatitur skuadrën më shumë nga ana psikologjike për të vijuar me ecurinë e fitoreve. Bardhezin do të kërkojnë të shfrytëzojnë në maksimum kalendarin me dy ndeshje të radhazi që do të luajnë në shtëpi, për të marrë 6 pikë dhe për të rikthyer në shinat e pretendimeve të zakonshme për një vend në Kupën e Evropës. Në kahun tjetër, Skënderbeu vjen në këtë përballje me moralin jo të duhur pas dy humbjeve radhazi dhe rëshqitjes në vendin e fundit. Në kampin korçar gjërat nuk janë mirë, por trajneri Memeli ka larguar presionin duke kërkuar të bëjë kthesën pikërisht nga ndeshja me Laçin.